Dashur familjar, miq dhe të afërm, të gjithë që e doni Shpatin, që jeni të pranishëm dhe gjithkah. Sot me zemër të thyer jemi mbledhur këtu për të dhënë lamtumirën e fundit vëllaut tim dhe tuaj, Shpatit. Është shumë e vështirë të gjej fjalët që mund të përshkruajnë dhimbjen që ndjej, sepse kjo humbje nuk është e thjeshtë, është një humbje e një pjese të shpirtit, e një zëri të mrekullueshëm, që na ka shoqëruar gjithë jetën. Shpat, shpirti i motrës, ti linde me yll në ballë. Ishe së pari një njeri i mirë, me zemër të bardhë, të butë, dhe një njeri fisnik. Dije të ndjeje hallet e të tjerëve nga empatia jote e madhe, por edhe të gëzohesh me lumturinë e të tjerëve. Shpati, ti i doje shumë fëmijët dhe pleqtë, por i kishe afër gjithmonë njerëzit të të shohin të qeshësh, doje shumë të qeshësh. Buzëqeshja ishte sinonimi yt. Është e rëndë të pranojmë se nuk do ta dëgjojmë më zërin tënd, por ti do të mbetesh mes nesh në çdo kujtim, buzëqeshje dhe gjest mirësie që ke lënë pas. Jeta e Shpatit ishte një shembull dashurie dhe modestie, një shenjë që bën të kuptojmë se njeriu me vete merr atë që nuk merr me vete atë që ka patur, por atë që ka dhënë. Sot nuk do të themi lamtumirë për gjithmonë, se ti do të ngelesh gjallë gjithmonë në zemrat tona. Ti do të ngelesh dhe do të mbetesh dritë në familjen tonë dhe bekim që Zoti na dhuroi. Amanetin tënd, Roelin, do ta shoh si sytë e ballit. Jam krenare që jam motra jote, vëllau im i vockël Shpati. Zoti e pastë pranë vetes, i dhëntë paqe dhe qetësi, i paharruar qoftë kujtimi për ty, zemra motrës.